Mirënjohja, respekti dhe nostalgjia janë ndjesitë që kanë pushtuar të gjithë mësimdhënësit në këtë ditë të shënuar për ta. Në një ditë që kushdo kthehet pas në kohë, bëhet nostalgjik dhe çuditërisht e ndjen nevojën për të uruar dhe falënderuar ata persona që kanë qenë gur themeli në krijimin e shumë brezave. Ndjesit të tilla janë kthyer në motivin kryesor të ditës, jo vetëm për mësuesit, por për të gjithë. Fytyra të qeshura, brohorit magëzimi, urime pa fund, buqeta me lule dhe jehon feste, ishte gjithçka që shihte syri në ambientet e qendrës kulturore të fëmijëve në Durrës. Shkolla nëntëvjeçare Abedindino organizoi sot për fëmijët nxënësit, prindrit e kësaj shkolle, një aktivitet dedikuar tërësisht kësaj feste. Drejtoresha e kësaj shkolle, Miranda Koka, ka përcjell urimet më të ngrohta në këtë ditë të shënuar për mësuesit kudo ndodhen. Vetë prindrit, mbështetja e prindrëve, puna insistuese e mësuesve dhe stafi që unë punoj, arritëm organizimin e një koncerti të madh festiv, ku nxënësit do të na japin dhuratën më të bukur koncertin e ditës së sotme, ku unë më jepet mundësia që të përshëndes dhe gjithë kolegët e mi, kudo që ndodhen, gëzuar 7 marsin dhe qofshin gjithmonë të palodhur në punën e tyre. Ata të cilët i gëzohen më së shumti kësaj feste janë nxënësit, me lule në duar dhe urime të përzemërta, i janë drejtuar sot mësuesve të tyre të dashur. Gëzuar festën dhe shumë urime. Gëzuar 7 marsin, edhe i urojmë që se mësuesit gëzuar 7 marsin, pa që fat në punë edhe gëzuar 7 marsin. Gjithmonë i roj lule dhe i roj gëzuar 7 marsin. Unë i urojmë mësueses 7 marsin dhe t'i uroj një vit të mbarë. Ajo është shumë e dashur për nëse na ka zhvilluar. Për mësuesin Qemal Hoxha, të japësh kontribut disa vjeçar në mësimdhënje, është më e mira që ai mund të kishte bërë në jetën e tij. Unë kam mbi 40 vjet që jam mësues. Sot kjo ditë është një ditë shumë e shënuar për mua dhe për gjithë mësuesit të Shqipërisë. Është një ditë e shënuar sepse ne çdo vit nxjerrim brezat të cilët kur i takon edhe në rrugë, kur i shikojnë që kanë nesër, kur i shikojnë që kanë dalë dhe punojnë në vende nga më të ndryshmet, dhe me thonë të bëhet qefi, sepse gjithmonë kanë dalë nga dora jote. Faktikisht të punosh me brezat e ri, është gjëja më e bukur, edhe kjo është më e bukur sepse në radhë parë të mban gjithmonë të gjallë, të mban rinor, dhe me thonë të morë gjithmonë me fëmijët, ndjesh veten e ndjen veten shumë të ri. Pavarësisht në këtë moshë dhe ka ngaluar mbi 40 vjetë, ne gjithmonë kur shohim fëmijë të ndjejmë atë shumë të ri dhe jemi shumë të lumtur, shumë të gëzuar dhe jam shumë i nderuar që nga marrë të profesionin e mësuesit.